Fredi sa javësh, ajo është bërë shumë e dashur për publikun, nga mënyra sinqert se si rëfën historitë e saj. Në përmjet makinës së kohës, vjen nga shijaku i saj dashur, Jona Vrioni! Mirëmbrëma të gjithëve. Si jeni? Mirë. Sonte do të flas pak për fëmirin ton, edhe për fëmirin e fëmijëve sot. Tash e dim gjithë që ne nuk kemi pas kushtet që kanë fëmijët sot. Duke qenë që jemi në prag vitit të ri, ne për shembull vitin e ri me zorë pristim, se do hashim gjona të mira. Mami shtronte gjithmonë atë tavolinën e mesit, që e mushte me rrushtat, me kikirika, fishtat, edhe çibuk. Por herë do na nxirrte foto këta tavolina. Po, para se të bëni foto, na parlemron të jerë. Shifë se mos prek, gjo me dorë se t'i këpuz durët, se i komi numër, se du na vinë njerës për vizit. Kështë e kalamajt sot du në gjysëm rogë e vetëm fishek zjarë. Neve në nëzirë të babi në balkon e thoshe, shifë një qik fishek zjarë të mondit, këpa dati për balë. Se mondi punon të drejtore dhe ishte i vetëmi që mund bletë fishek zjarë lagjë. Po, dhe kur dili me lujtë, na jepte mami atë fetën e bukës me gjalpë me shikjerë. Merë ke mami, po mos e hajtë gjithë vete, jepi dhe i qikë motrës. Po të ashtë nolëte që bitën e erën tokë ajo feta bukës. Shkoshe ke mami, o mami, o mëra feta bukës. Asë gjomi nëne, fryje e në haje. Ne edhe lojrat i boshim të rezikshve. Lavatriqe që ishim kazanin, edhe lavatriqe në përdoshim si shpi. Bulirën e ujtit e përdoshim si motor. Lushim hajdutë dhe fajtori me hajdutat e vërtet. Ne gjithë verës dilëshim nga shpia mjes edhe vishim darkë. S'ta merte mamin telefon. Biles me zërë priste, i këso që putë qapë mos duroj gjithë ditën. Kalamajt sot, jo që s'din me lujtje. Po, ne me dash me lujtë cile kush, se shkojnë të gjumonë në banjo ku shkojnë. Kalamajt sot shkojnë banjo me delegacion. Ne jemi brezit të në gjerët. Po t'i shofë shkullët e fëmijëve sot, fillon e maro puntata për 5 minuta. Ne doshim mi vit me maru i seri Tomi Gjerrit, e ne 5 mujë mrapa boshim eksperiment në shpi, a në rrisin e ne sytë hap me kuja shkrepsis e jo. Okej, fëmijët sot janë më inteligent, është e vërtet. Dinë 10 gjutë huja, janë mjeshtrat e teknologjisë, po s'din me lidhë putës të veta. E ne kërë mësojnë është eveniment familjarë, qyqa që kërë kanë bomo, kanë mësu me lidhë putësën. Kalamajt sot në makinë kanë se gjolino. Ska në pasë se gjolino ne, në nashtrishën e të ke bagajji mrapa, edhe nga gjomi rrishëm të abo me labë gjithë makinë. Sot shmija hypën makinë, ullet në se gjolino, për balë ka se ndilën e babës, ansore ka dy ato dy mbrojtësit e kokës, gjëzdinës gjithë botë, po asë i gjosë shef me sy. Fëmijët sot edhe veshit i kanë gjithë firmato. Ja kombinojnë mamat me detaje, ma. I kombinojnë shallin e kapën. Neve asyllë berës nga kapë të dotë, a i shfort ne i përzit e mamin gjyrat. Majmen nga ka pas vesh gjithmonë ato golfat që të vishnë dhe rgi bali. A i shfort që të rëngon të a i sa ne nga qafë e si për ishnë gjithmonë gri e erët, se në gjakën o në pikste. Por mos me folë pasaj për frikën. Një herë fliste babi nga guzhina. U shpërndashim në përdhoma me sekonda. Ne kemi pas frikë edhe nga komshiu, se mami thoshte ai që të revdo. E në ku trifte në jerë komshiu, s'kishe ku dzime e thoa mami, që trifte në mami jerë, që kishe shqetsu komshiun. Ora, kalamajt sot, edhe kur shkojnë për vizit diku, gjoja parë që kërkojnë sa hynë mrena është password i wifi-t. Kurse unë kër iksha për mina jerë për vizit, dhe shë më hongër bukë. Po s'fol që do të se më bodë mishin vula-vula jo. Ajo teta të pyste gjithmona jo, do hasht nga i gjot i shpirt, jo mi gru sa hongri, ja sa i kam ble plasi, edhe të qifte. Sfol që moti, nuk do shi buk. Sot për shemull, shumë mamave i del goja mrapa të sirë kalamonin. Le që kalamonin së dvjen ati ku e sirë ti, po asë për gjigjes tje fare. Mu, i herë më sriste mami. Jona, hajde këtu, shkosha me vrapë. Hajde këtu, këtu, më këtu ke unë, më këtu. Ullë që ate kokën, këshu nga frika, hajde këtu ta se nuk gjuj. Edhe do i besoshe se s'nje që gjë tjetër shkoshe. Me i tek lëvizje kryn të puna. Pat,
Ula atje tash e mos ngjoj më. Mzente gjumi tu me të Superman çamo deri të nesme. Megjithatë, fëmijëria jonë ka qenë shumë e varfër me objekte, ama shumë e pasur me kujtime. Ju faleminderit gjithë.